Horoskopi ditor, data 30 maj 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Për mos humbur asnjë zhvillim astrologjik, por dhe kuriozitetet tona dhe faktet interesante, ju ftojmë të abonojeni në PubLive duke bërë subscribe dhe duke ndjekur të parët. Shenja e parë zodiakale Dashi. Në këtë ditë mund të keni shpenzime të mëdha financiare dhe kjo gjë mund të ndikojë në ngadalësimin e përgjithshëm të biznesit tuaj. Nëse keni sot, mund të keni gjithashtu mosmarrveshje me kolegët. Demi, mund të jeni shumë i durueshëm dhe në këtë mënyrë nuk mund të krijoni shumë keqkuptime, por mos lënë vende për dyshime dhe kështu që duhet jeni kundër atyre që kanë vështirësi në çprehur. Binjakët, sot mund të jetë një ditë e madhe sepse mund të filloni të shihni frytet e botës tuaj profesionale, thotë kjo është pak po e sigurt që mund të merrni gjërat në vit tani e tutje dhe duhet jeni më shumë realizëm me këmbë në tokë. Gafordja, do të keni një kuriozitet në lidhje me disa njerëz të cilët janë pjesë e jetës suaj duke kërkuar prej atyre për të biseduar. Çdo gjë ka një qëllim dhe në fund të ditës do të merrni frytet e njohurive. Luani, është dita juaj që do të gjykoni të tjerët për gabimet e bëra. Duhet jeni të kujdesshëm në gjykimet dhe mendimet që jepni për asnjë fjalë dhe një gabim që mund ta bëni dhe padashi që mund t'ju kushtojë shumë. Qëndroni kritik aq sa duhet. Virgjëresha, njerëzit duan të jenë të shqetësuar deri diku me ju, por pavarësisht shqetësisë që transmetoni, duhet të keni dhe situata të caktuara për të reaguar ashtu sikur se duhet. Ka shumë rëndësi që të keni lumturi. Peshorja, momentet e gëzimit sot mund të ndërpritet nga një person i cili kohët e fundit nuk mund ta keni konsideruar mikun tuaj. Ju meritoni më shumë vëmendje, sidomos miqtë tuaj të vërtet. Lëreni më njëan mendimet e caktuara dhe keni më shumë shpresë të vete. Akrepi, sot ndjenja tuaj mund të shprehni me personat ju të duar dhe duhet menaxhoni disa situata të vështira për mos rrë shkak që njerëzit ju keq kuptojnë. Shigjetari, do të jeni në dispozicion të një personi në të cilin e keni neglizhuar për disa kohë dhe keni lënë pas dore atë. Ndoshta do të jetë koha të veproni ashtu sikur se duhet dhe çdo gjë do të jetë në favorin tuaj, ashtu sikur se prisnit. Bricjapi, keni shpenzuar shumë kohë duke u përpjekur për të kuptuar disa njerëz rreth jush. Tani do të jetë koha që ata të përpiqen të kuptojnë ju. Do të fitoni vëmendjen e tyre dhe do t'ia dilni në të gjitha mënyrat. Ujori, do të keni mani për të patur siguri për shkak të faktit se nuk arrini do të merrni atë që dëshironi apo dhe kërkoni. Do të keni probleme, por ky do të jetë çelësi i komunikimit. Peshqit, kjo sotme do të jetë shumë ditë interesante për ju fitimprurës, sikur se ju kishit shpresuar deri më sot. Gjatë kësaj dite do të keni biseda dhe do të kuptoni karakterin e shumë personave dhe do të mësoni diçka prej atyre.